Ky është i pazavendësueshëm një herë për një herë. Dherin ky na shliroi. Dherin Zoti edhe ky u bo sebeb sot shkojmë të lirë në veri. Kush ju ka dhënë fëmijëve edhe nanave, plus nëse nanat edhe gjysh tonë, babat tonë, ja u këshyrin fëmijën edhe atyne plus ju jep që pi këshyr, po kujdes Koncesionero kish me kujdestar të fëmijëve. Që po bën kujdestar të fëmijëve. Ky njeri është një herë për një herë i pazavendësueshëm. Rruga A, ju jeni? Hasan Ramadani. Hasan Ramadani, jena në prag zgjedhjeve, cila është mesazhi yt për këtë zgjedhje ose mendimi yt për këtë zgjedhje? Qyre na deri sot, pej mas lufte, zgjedhjet gjithë i kena pas ma të njohunët edhe në Evropë. Nuk kena pas probleme në për zgjedhje, asnjë nuk ka ndodhur ndonjë aksident i vogël a diçka, shumë edhe Evropa po na lavdëron me këto zgjedhje kur pi majmë na në Kosovë. A ke Pa vendos probleme hiq, i majmë qeta, kalojmë mirë, nuk ka na i farë ndonjë problem, shumë më mirë. Besoj edhe kjo ka me ka Inshallah. e mirë. A ke vendos për kandidatët tu në këtë zgjedhje? Po. Është e msheft, nuk ke nevojë edhe me Jo, tregu. moj edhe ndashtë, Ajt, okej, masi po do pra kallza Jo, për kanë, për kanë, qyre, vetë vendosje. Familja jeme dhe unë me krejt familjen që i kom, na jemi në vetë vendosje. Ky njeri që ka kry për këtë tokë, ky është i pazavendësueshëm një herë për një herë. Dherin ky na shliroi. Dherin Zoti edhe ky u bo sebeb sot shkojmë të lirë në veri. Atje është 25% toka që e ka liru Albin Kurti. Këta e paten lënë verin, e paten lënë krejt, e harrun edhe kanë bonën bile marrëveshje për veri këtu partit qera. Sot janë kundra këtij njeri, ky njeri krejt udhëheqësat e jashtëm. Pej gruja Clintonit që kum ni, server e kum ni që ka thonë për Albinin, server që ka për politikë i Amerikës. Krejt i kum dëgju të e lavdëru këto. Gjermania, Steinmeier tha, ky njeri tha është i pazavendësueshëm. Krimin e ka hjek, krejt armatimin e pastroj verin, për det të marrë armatimit jo hjek banditav. Ky njeri është i pazavendësueshëm një herë për Albin një herë. Kurti. Albin Kurti e merito këtë vend, E meriton. se na shliroj venin. Lutem. Plus ishte i bështesat e fëmijëve kanë 90 euro për si të dhënë fëmijë. Kush ju ka dhënë fëmijëve edhe nanave, plus nëse nanat edhe gjysh tonë, babat tonë, ja u këshyrin fëmijën edhe atyne plus ju jep që pi këshyr, po kujdes Koncesionero kish me kujdestar të fëmijëve. që po bën kujdestar të fëmijëve. Ky njeri është një herë për një herë i pazavendësueshëm. Rugova ko kështu, ky mas pari hajnëso. Rugova edhe aj kur që i kash një cent se ka prek. O ti djalë, vidhen ka pak të ky dikush ka pak, po jo sikur të këta milionat të port që jenë ko para këty, miliona kanë vjedhën, të lutem. E dim krejt populli e dënoj, të lutem populli e po bëll. A menon, sa përqind menon që ka me fitu zgjedhjet? Qyre, hap mos më jallon shumë, po zgjedhjet ka me fitunën, ka 55, menja ma merë që aty ka me shkunën, ka me marrë shtetin edhe herë në dorë, se pe përkrah mërë edhe krejt udhëheqësat e Evropës. Hej, pe përkrahin këtë njeri, ka punu mirë, u koqetken ku e duhet më koq, miliona na jepshin, i kena lënë do miliona pa marrë, po që, a na i kthyn miliona që na i kanë nalë, 220 milion, tash na i lëshun. Po. Albini për porës të në shesëm në venin. Vëlla Albi halal i kofta. Këtë djalë veç inshallah na ruan Zoti. Çfarë mesazhi ju kishte dhënë gjithë njerëzve? Krejt shqiptarizmit, pa marrë parasysh kush, ku jeni, ku gjinten, ju kisha lut mos të lëshojmë këtë djalë të ri se ky veprat po i tregojnë që është të punu. Veprat po i tregojnë. Veprat janë të i tregu. Ky njeri është të punu paqt. Ky njeri e zbuti gjakin e shqiptarëve se krejt i mytin në qata 25% veri o konë shku. Ja, kanë shku, ja, s'guxojshme me shku në veri. Hiq edhe e që E pse janë çu edhe mediat janë çu kundër Albinit, edhe televizionet, këtë janë çu kundër, pse? Am leje pak. Këta pak ja kanalën ta gjin nuk pi pagun mo, se po folin, keq po folin. Unë kur s'm ka pagu asnjë parti politike. Ku guxon me fol Lutfi Haziri me thon pjallon verin për shembull. E kum ni me vesh, o me vesh e kum dëgju. Luta tha, verin do të mja dhon, tha Serbisë. Shqyre shejtani. Se i ka një 30 katune serb atje dhe pjallon votën. Kjo, Allahi e vra. kjo femna që është e zoja shumë, ekonomiste, shumë e zoja. Tha, para bëjën e me, me e, këtë partinë e serve Po, këtu, me- me se serb- me Albinin. Po në luftën e ka me Hashim, nuk e ka me Hashim Thaçin, me Serbinë, po e ka me Hashim Thaçin. E, tha, unë e para bëj me ta se me Albin Kurtin, e kum një me vesh. Me Albin, më fal, me Albin Kurtin. E, ka se e- luftën, e më fal, se e gabova. gabova. Qa ashtu. A, Kjo tha, unë, ku? Thu që o Kosova e Lutfi Hazirit edhe kësaj të LDK-s edhe me marrë verin gjos bëhet. Po, Do të mja që dhon verin. Ka shpijën e vetë e kanë miliona të Hej, mëdha. hej, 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 kuku për neve, kuku për neve. Jo vëlla, kuku për neve, jo po kuku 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 për neve. E jo të dashur miq, rrëni me neve me kuku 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 për neve. Kalë Ta zemra.